Në prononcimin e dhënë për Radio Televizionin Aldi, kryetari i komunës së Bujanocit, Zotri Kamberi, tha se Lugina e Preshevës duhet të merë pjesë në tryeza, si që është ajo e cila u mbajt në Prishtinë, sepse ardhmja dhe të drejtat e qytetarëve tanë varen nga përfundimi i dialogut Kosovë-Serbi, dhe se të drejtat e pakicave shqiptare duhet të kërkohen në të gjitha bisedimet që organizohen mes Prishtinës dhe Beogradit. Është më rëndësi që Lugina Preshevës të jetë prezente edhe në këto debate që zhvillohen në Kosovë, sepse e ardhmja drejtave shqiptarëve, pozita politike e shqiptarëve në Luginë Preshevës në shumë aspekte do të mbaret nga përfundimi i dialogut me Beogradin. Prandaj dhënia e qëndrimeve, mendimeve dhe ideve nga Lugina Preshevës dhe prezenca e përfaqësuesve të Luginës Preshevës në këto debate është me rëndësi. Ne presim që përfundimi i dialogut, ashtu siç po planifikohet me një marrëveshje detyrueshme ligjore për Serbinë dhe për Kosovën, të përfshijë edhe aspektet respektimit të drejtave të pakicave, respektimit të drejtave shqiptarëve në Luginë Preshevës. Presim që Kosova të insistojë që në këtë dialog, në formatin të ri dialogut që është nisë, për një lloj reciprociteti me të drejtave serbe në Kosovë dhe drejtave shqiptarëve në Luginë Preshevës, sepse konsideroj se krijimi i situatave në cilat në Kosovë do të ketë pakica të privilegjuara me të drejtat që janë mbi garancat që ofron Bashkimi Evropian, që ofron Këshilli i Evropës, ndërkohë që shqiptarëve në Luginë Preshevës i mohon edhe drejtat elementare, nuk çon drejt stabilitetit, por kundrazit çon drejt një destabilizimi afatgjatë dhe një situatë tensionimeve të vazhdueshme në rajonin tonë. Prandaj është më rëndësishme që në këtë dialog çështjet që kanë të bëjnë me drejtat e shqiptarëve të adresohen drejt për drejt dhe që me Serbinë, pra në kuadër të bisedimeve të kapitullit 35, të zgjidhen edhe këto probleme që me të cilat ne me decenje po përballemi. Këtu u dha ideja se një dialog i brendshëm që duhet përfshijë spektrin politik edhe opozitar në Kosovë, edhe pozitë, edhe shoqërinë civile, edhe faktorët e tjerë relevantë që janë, do të ndikojnë që Lugina Preshevës të jetë prezente në këtë dialog dhe besoj që pavarësisht të vështërsive që sjell dialogu, ashtu siç e tha edhe vetë presidenti, se Lugina Preshevës drejtat e shqiptarëve janë pjesë e kësaj agjende dhe do të jenë pjesë e kësaj agjende. Duhet të jemi të vetëdijshëm se dialogu me Serbinë është shumë ndërlikuar, se ka konotacione të ndryshme, por që insistimi i Kosovës që për respektim drejtave të shqiptarëve në Luginë Preshevës është do të ishte një insistim në frymën e rrugëtimit drejt Bashkimit Evropian dhe respektimit të standardeve të Bashkimit Evropian edhe të Serbisë edhe të Kosovës.